Ndërkohë, çfarë ka vendosur gjykata e posaçme pas kërkesës SPAK për atë që një ndryshe si dosja e plumbit të artë? Po në circa po thuaj se 6 muaj që gjykata e posaçme nuk po jepte dot nuk po jepte dot vendimin për në seancës paraprake për kalimin apo jo për gjysh të dosjes, është për folur plumbi i ardh, siç dihet, ajo kryesori i këtij dosje është Nureddin Dumani, i cili me dëshmitë e tij ka zbardhur shumë ngjarje dhe më në fund gjykata ka vendosur kalimin për gjysh të kësaj çështje, por vetëm për një nga ta akuzuarit, pra për Talo Çelën, është vendosur për njërën nga akuzat që ishte ndaj tij të pushohen hetimet, kjo në bazë të dëshmisë së marra më vonë nga ana e prokurorisë posaçme në lidhje me mbrasjen e vëllezërve Haxhia në Durrës, ku nuk del që ka është bërë nga, nuk ka qenë përfshirë Talo Çela, ndërkohë që për një ngjarje tjetër është kërkuar prokurorisë së posaçme të vazhdojë hetimet, pra është kthyer për një hetim dhe është lënë në afat disa mujor që prokuroria e posaçme të vazhdojë hetimet, të plotësojë hetimet në lidhje me këtë ngjarje. Sa i takon të akuzuarve të tjerë, çështja ka kaluar për gjykim, pra do të kemi një seancë gjyqësore pavarësisht se shumë nga personat kanë kërkuar të procedohet me gjykim të shkurtuar, por kjo i mbetet për të vendosur gjyqtarëve, të cilët do ta shqyrtojnë si në seancat që do të vijojnë më tej kur çështja të kalojë për gjykim. Mirë, faleminderit Keti Banushi, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtpërdrejta.